S'ke ti ça bëj unë. Unë s'të komentoj mënyrën se si flet ti. Ti nuk ke punë se si flas unë. Jo, unë kam... Apo aq e ke nivelin, jo, jo, do shkosh deri aty. Si flasim ne. Harrova fare unë. Me ty s'ka njeri punë, ti ke punë me ne. Artisti, aktori, Laert Vasili, harroj. E harroj këtë gjë. Ti ke punë me ne. Edhe me, fillon pastaj. Edhe, e, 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 gjë logjikën. Merresh me detajet e se si flas unë. Se s'ke ç'thua. Hajde, dirigjenti. Simfonia, nuk je ti pjesë e simfonisë, jo, të gënjen mendja. Nuk je pjesë e simfonisë. Do vazhdoj me këtë sinergji, Gerta Gixhari. Dhe thënë kjo, që në krye të herës, do e proftasim Unë ty të kam, të kam harabel, ore, harabel, ta kam thënë, unë në fund fare ty, do të marr llastiqet në dorë, si harabel, tak, aty, aty e kam unë me ty. Ti je një harabel. Ti je harabel. Po dhe kjo hardhuc. Harabel. Që thot dhe paf do ta këpus kokën. Këto këtë të thot. Po po, harabeli që kërcen nga muri. E kupton ç'thot? E kupton ç'të thot? Harabeli kërcen nga muri. Po është negative, mi pse Se është negative? Bëhet. O personazh negativ i Big Brother Vip 4. Pse jam negative? Se nuk lejohet të Po bëhet. jo, më s'jam negative, unë ai ka kapërcy nga muri, s'kam kapërcyer. Ai ka kërcyer nga muri. E frikshme. Si harabel i vogël. I jep bërë Si një harabel i vogël. Zero, zero, zero. Ka fluturuar. Zero e ka. Halo, e përmend murin. Çfarë skandali pas Pse, ta mori, krijuar ty? Muri, muri ku harrohet muri jot ma? Ku harrohet muri jot? Për atë. Po kingi. Ku harrohet muri jot në Po këtë shtëpi? kingi, kingi, kingi surratit tat. Po mirë o Gerta, hidhu dhe ti të shohim, a do të sjellim prapë brenda? Jo, po e di si hidhem unë, unë unë këtu hidhem vetëm me tru. Hedhja ime në këtë shtëpi është vetëm me tru, Hidhu me Gerta, inteligjencë. Gerta Kështu hidhu, hidhem unë Gerta këtu. hidhu, Gerta Po, nuk hidhu. mundet mu ngjit ajo Hidhu atje. Gerta, hidhu Gerta, S'mundet hidhu mu ngjit ajo Gerta. Mirë, hidhu në pishinë, hajde. Gert, lëre me vete mos e merr me ne. Gert, kësa s'ki Gerta tonë është Gert. zgjuar me qëllim të qartë, e ka parë që është gropë fare, edhe thot vetëm do bërtas, do dalë aty ke Unë Lori grope. Kafeja, do bërtas me të O, dhe kush Egli, të mbi përballë. unë edhe po trit jam fus Je gjumit grope, tani. kaq, natën e mirë. Egli, Po unë merret edhe tani, njeri me ty. sikur gjumit të jam ka fus njohur të gjithë, Nga ik sot futja. e deri në natën Ik finale, futja na shpëton nga unë prapë e veshët. kam të marrë bigun. Ik futja E ka na bërë shpëton nga Lori këtu, veshët. nuk ka Ah, i nevojë ta paske tregoj sigurt, tani. ta kanë dhënë Por sigurt. unë jam një Ta kanë dhënë njeri njeri nga sigurt. fillimi E në po fund. mirë, ti e paske ndarë. Nga fillimi Ti në paske fund. ndarë Po ju shoh muhabetet. juve. Ti paske Ju shoh ndarë juve sa të muhabetet dhe dobët paske jeni. sigurt. Vazhdo Ju shikoj atëherë. ju jeni shumë të Se dobët, lodhesh. sepse Ik- funksiononi vetëm me ik njëri na lëre tjetrin. atë nga veshët, Ai se s'po funksionoi merret vetëm me njeri me lidhje, ty. ti funksionove me Nuk lidhje, po merret Gjesti funksionoi me njeri me lidhje. ty, Dhe Gerta. Rozana midis jush si O, zoti Sa i mëshon kujtesën, ë? Nuk po të kushton askush rëndësi. Lidhja, Na lëre Lidhja atë, Valbona. kaq. Lidhja, ti ke vetëm, ti ke, ti ke Big Brother-i quhet thjesht Valbona. Askush.